Dhe këtu zbresin në fush. Stadiumi 18 qershori i Klinës ishte vend takimi i përballjes që vlente sa një stinori tër. Prandaj interesimi ishte i madh nga tifozët e dyja klubeve Ulpiana e Liria. Lipianasit dhe Prizrenasit synonin që të arrinin në ndeshjen përcaktuese për inkuadrimin në Superligën e Kosovës. E refleksët e portierit të Liris bën që ekipi i tij mos të pësoj gol të hershëm. Ai madje i hapi rrugë Liris që të avancoj përpara. Kjo pasi disa sekunda më vonë Edmond Lika i realizoi për 1-0. Rjetat më nuk u tundën me gjithë rastet në të dyja anët. Liria bëri hap të madh përpara kur shënoi sërish, Petrus Megameno realizoi këtë gol të bukur. Megameno 2-0 Liria. Por ekipi nga Prizreni nuk u ndal me kaq dhe e trefishoi e përsin. Diellor Beseni përfitoi nga gabimi i portierit të Ulpianës. Ekipi nga Lipjani Kreç ka arritë të bëjë në këtë sfidë ishte goli i Benjamin Eminit. Tu kanë qenë mundësit tona, unë ju kërkoj falje edhe tifozëve që këtë ndeshje s'poku është dosht timi më qëndrueshëm gjatë ndeshjes. Të vrapoj ma shumë, sidomos në sfush. Trajneri i Liris tha që ekipi ti e meritoj plotësisht fitoren. Kemi luajtur ndeshjen në mënyrën më të mirë të mundshëm. Besoj që edhe gollat i kemi shënu në momentet kyçe ku kanë qenë vendimtare për ne, por njëkohësisht ka qenë edhe thyese për kundërshtarin. Liria të dielën do të mësoj emrin e kundërshtarit në ndeshjen direkte për inkuadrimin në Superligë. Ndeshja kryesore e barazhit zhvillohet më 4 qershor.